on this day. 1817, lindi në Massachusetts Henry David Thoreau, naturalisti dhe pacifisti amerikan i famshëm për rezistencën e njohur si Walden Pond. 1952, lindi presidenti Argentinës Hipolito Yrigoyen, ai njihet si baba i të varfërve pasi u angazhua në rritjen e standardit Argentinës të jetesës. 12 korrik 1854 është ditëlindja e shpiksit të Kodakut George Eastman, themeluesi i Eastman Kodak Company, lindi në Waterville, New York. 1872 lindi Emil Haksha, presidenti Çekoslovakisë, njëkohësisht presidenti i shtetit të Bohemisë dhe Moravjes. Më 12 korrik 1874 u lind në Lipjan të Kosovës Shtjefën Gjeçovi, veprimtar, adetar, studiues, mbledhës i folklorit dhe sistemues i kanunit të Lek-Dukagjinit. Sot është edhe ditëlindja e Pablo Nerudës, poet ikilian, lindi në vitin 1904. 1943 lindi Christine McVie, vokalisti angleze e muzikës rock, mori famë me Fleetwood Mac God, A Hold On Me. 12 korrik 1885 është ditëlindja e këngëtarit shqiptar, Luis Ellie. 1997 lindi Malala Yousafzai, aktivistja pakistaneze që mori dhe çmimin Nobel për luftën e saj rreth arsimimit të vajzave në Pakistan. On this day.